السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه وكل من والاه. Falëndrimet dhe lavdrimet takojnë vetëm Allahut Fuqiplot. Ndërsa përshëndetjet tona janë për zotrinë e njerëzimit, për Muhamedit, për familjen, për shokët dhe të gjithë ata që e pasojnë në rrugën e tij xhanamshim. Të ndëruar vëllezër dhe motra, në ligjëratat e kaluara kemi trajtuar shembullin e besimtarit sa i përket sferës së adhurimit. Sodmeena Allahu Xhellahu Ala do të fillojmë me disa hadithe të cilat kanë të bëjnë me besimtarin sa i përket sprovave. Pra, do të trajtojnë qëndrimin e besimtarit për kita zi me sprovat. Ne kemi përzedhë gjithsej tri hadithe dhe rëndësia e këtyre haditheve është se hadithi i parë bën një përshkrim sa i përket e, ati faktit se besimtari si besimtar sprovohat. Nërsa hadithi i dytë është një hadith i cili trajton atë efektin ose funksionin e provës, derisa hadithi i tretë është një hadith i cili bën një vlerësim të vendit në të cilin njeriu sprovohet gjithsesisht dynjas. Ne sot me len Allahu xhallahu do të fillojmë me hadithin e parë, ndërsa për dy hadithet të vijuese do të ndajmë nga një ligjerat në një ligjërat të veçantë. Sa i përket hadithit të parë, fjala është për hadithin të cilin Muhammedi alayhi salatu was ka thënë se si sa i mu'min ka mathal al zar' shembulli besimtarit ës sikurse shembulli i bimës la tazalu ar rihu tumilu era vazhdon këtë bim ta valvit ta and herandej e herkëndej wala yazal al mu'min yusibuhu al-bala. po kështu thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe besimtari sprovohet vazhdimisht, ashtu siç era e lëkund këtë bim, po kështu edhe sprova e godet në vazhdimsi besimtarin. Wa mathalu al-munafiq ka mathali shajarati al-arz la tahtazu hatta tustahsad. Nësa shembulli i hipokritit, shembulli i dyftyrshit, shembulli i mënafikut, është sikur se shembulli i një bime që thirët qedra, e cila nuk lëvizet, nuk lëkundet, përde e të mos thyhet në mes, ose të shkullet në tërsi me rrinë. Këtë hadith me tekstet të ndryshme, e kanë transmituar Imam Ahmedi, Buhariu, Muslimi dhe të tjerë. Ajo që unë në fillim do të doja të nderuar vëllezër, ndalem dhe të flas për kitazin me këtë hadith, është të bëjmë një shpjegim për kitazin atë se përse Muhamedi alayhi salatu wassalam ë bëri që shembulli besimtarit të jetë se shembulli i bimës, i kësaj bime elastike, i kësaj bime të butë. Në radhë të parë, është interesante në këtë hadith se Muhammed Alehi Saratë vë Saram për përshkrymin e besimtarit ka bërë, ka vequar që si shembul të jetë bima për derisa për përshkrymin e hipokritit ka vequar që të jetë ka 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 bërt që të jetë pema. Dhe kjo mënyra se si është bërë ky përshkrim, kjo uh, mundësie lëvizjes e lëkundjes nën kupton se besimtarit si besimtar sprovohat dhe me këto sprova i nshtrohet Allahu xhallahu ala. Derrisa jo besimtari për arsye se në versionet tjera të këtij hadithi uh, është bërë përshkrimi shkrimi jo vetëm mynafik, por edhe pa besimtar, ë, është veçuar me këtë pem, e cila është më e vrajshët, e cila nuk në nështrohet, e sa të mos styhet në mes, ose të shkullet me rënjë. Pra, ky hadith në radhë të parë, para qëtë karakterin e besimtarit, i cili është një rob i nështruan dhe Allahu Gjellewala, dhe karakterin e një jo besimtare, i cili me tiranin e ti, me arrogancën e ti, vazhdo ta refuzon fen e Allahut gjelle, gjelle u alam. E dyta, se pejamber Alehi Salatu Sram ka bërë këtë shemblim ose këtë krasim, është për të përshkruar një element me cilin besimtari dalohet prej tjerve. Nuk është fiziku, nuk është aspekti i jashtëm, nuk është trupi besimtarit, ai që e dallon prej të tjerëve. Besimtari mund të jetë në kuptimin fizik i dobët, ama shpirti i ti, tij, zemra e tij është e fortë. Qendra e forcës së besimtarit është shpirti i ti, tij, është zemra e tij. Me këtë një besimtar dallon nga një jo besimtar. Dhe zaten Allahu xhallahu ala ka caktuar që për të vlerësuar njeriu se është i mirë apo jo, shikohet në zemrën e tij. Allahu xhallahu ala është ai që vlerëson veprat e njeriu, është ai që ë merr në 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 llogari në, në konsiderat veprat e njeriu varësisht nga ajo që njeriu ka fshehë në zemrën e tij. Më për këtë çellem Allahu xhallahu ala ka thënë Jo duke përshkruar ditën e Kiametit, le yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A ditë tek Allahu kur do dalin njerëzit? Jo me fa u malën vë A ditë pasuria dhe bitë ato gjera me të cilat jeni më burë e këni të reguar vetën të forë në këtë botë, nuk do të blejmë. Illa men e të bi kalbin selim. Më preja shtim të atyri cilat të cilat tek Allahu kanë ardhë me zemrat pastra. Pra, kë ajet po në të regon neve se besimtarët janë të që do të privilegjohen, do të jenë graduar, do të kenë vlerë tek Allahu, nga se ata kanë zemër të pastër. Madje edhe vetë Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë Inna Allaha la yanzur ila suwarikum wala ila ajsadikum Allah nuk shikon në fizionomi dhe në as trupat tuaj. Walakin yanzur ila qulubikum Allahu shikon në zemrat tuaja. Jo vetëm në këto dy tekste që përmendëm, por edhe në rast tjera, në tekste tjera të shumta, është shpjeguar se zemra është ajo që e vlerëson njeriu dhe nga këtu ky hadith i pejgamberit alayhi salatu wassalam sikur po na bën me dije se nuk është trupi i besimtarit, nuk është fiziku, nuk është materialja ajo që e bën besimtarin të mirë por është zemra është brëndësia e tij, është shpirti ti, është besime, besime i tij, është besimi, besimi i tij. Ky hadith është interesant se ë për vestierash bën edhe një përshkrim të lidhjes ndërmjet besimtarëve. Në disa versione të hadithit ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam mathalul mu'min kemathalil khamati min az-zar'a. Shambulli besimtarit është sikur se ajo pjesa e but e bimës, kanë thënë djetarët se për qëllëm e këtë pjesë të hadithit, është se besimtari në gjanë një bime e cila sa po kam birë, e nuk është forcua, e është e but, pra e është në zhvillimin e saj. Edhe sikur që kjo bimë ka nevoj që për të forcuar të, të, të jetë bashkë me tjerat, Po kështu edhe besimtarët kanë nevojë që të jenë njëri me tjetrin. Pra, dobësia e individit është parë sikurse fillimi i kësaj bime, e cila në fillim është e dobët. E pastaj forcohet sikur që besimtari forcohet me të tjerët. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë, besimtarët janë sikurse një godinë. Jeshut ba'duhu ba'da. është sikur një godinë e cila mban njëra tjetër. Pra pjesët e saj mbajnë njëra tjetërën. Janë kështu të lidhur edhe besimtarët ndërmjet ndërmjet tyre. Ky hadith ka ardhur për na të na treguar se ndonse besimtari është, po them kushtimisht fizikisht i dobët, megjithatë ajo brendësia e tij shpirtërore bën që besimtari të mos thyhet kurr. Besimtari të jetë i fort. Në hadith tema përshkruhet se një gjë e cila nuk lëkundet nga era derisa të mos thyhet në mes ose të mos shkulet me rrënjë. Dhe këto vjen në shprehje ajo forca e besimtarit. Besimtari, besimtari sprovohet, besimtari goditet me fatkeqësi të ndryshme, por zemra e tij, qendra e tij vazhdon të reflektoj vazhdimisht fuqi. Allahu xhalla wala bën një përshkrim interesant të një grupi besimtarësh që kanë kuptuar me plot kuptimin e fjalës domethënien e e fesë dhe të besimit. Thot Allahu alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan një grupi besimtarësh që kanë besuar Allahun denjësisht. Ju thanë njerëzit, inë në nëse ka të u lëkum, njerëzit janë të buar për të ju sulmuar juve, janë gatshëm kanë bërë grupe për të ndërmarë sulme nda jush, fezade hum imana. Edhe pse në këtë gjendje, edhe pse ishte në pikpytje dhe jetë atyre, edhe pse bëhe i fjalë për luft, fezade hum imana. Kjo gjendje vetëm sa u ashtoj atyre besimin, për arsye se zemër është aje që është qender prej se cilës se reflekton fuqia dhe historia ka dëshmuar, se muslimanët kur kanë patur këtë besim, edhe pse kanë qenë më të pak në numër, betejet gjithmonë janë, janë fituar prej, prej tyre. Ky hadith ka bërë këtë krahasim me bimen, për të reguar një gjë cila e mba në gjallë zemrën e besimtarit. Njeri është njeri dhe nuk mund tjetoj pa ngrën. O shqimi shpirtit të ti është ajo që del nga brendësia e tokës, buka, bimët, gruri, do të thotë to gjëra. Dhe ajo e cila mban gjallë shpirtin e tij është besimi. Ashtu siç njeriu vazhdon të jetojë i gjallë me ushqim, po kështu besimi vazhdon ta mbajë të, mbaj të gjallë shpirtin e ti. Ky hadith të ndëruar vlëzër dhe motra, ka bërë këtë krahësim të besimtarit me bimen, për të reguar edhe një uh, pjesë, një imajsh të karakterit të besimtarit. Besimtari është i dobishëm. Besimtari është një njeri prej të cilit a reflektojnë shumë gjëra të mira. Ka besimin, e pastaj ky besim, ka ardhë në formën, si thu është një kokërë grure, e cila mbin, me dhje, mbin kalitë shumë për i cilve, janë jo me djetra, po dhe me qindra kokërë grure. Allahu Gjallawala, ka thënë në Kur'anin famnartë, me thalu lëdhina ju nëfikune amualëhëm fi sëbiri lahi, ke me thali habbetin ambetet sëba a senabil. Shambulli atyre të cilat, i japim pasurin e tyre, shpenzojmë pasurin e tyre në rrugën Allahët gjellë lëvë alam. Êshtë si kërse shembuli i një fare, i një kokre, prej së cilës kanë birë shtatë kalim. Fi kulli sun buletim mi e tu habbe, ndërsa në gjithë njërim prej këtyre kalimve, ka nga një qindë kokre. Kështu është besimtare. Ka një besim i cili kanë bir në zamrën e ti, dhe prej cilët me dhjetra e qindra virtyte dhe t'i e reflektojnë. Besimtari është bujar, është fisnik, është fjalmir, indihmon të tjerët, është i edukuar, është në raport me tjerët i sjellshëm, është një njeri i cili i përkra dhe i ndihmon vazhdimisht vazhdimisht të tjerët. Është interesante se në kuadër të kësaj ose të imazhit të karakterit besimtarit, mirësia e besimtarit nuk është e kufizuar vetëm me jetën e tij. Kanë thënë dietarët duke u bazuar në këtë përshkrim që ka bërë Muhamedi alayhi salatu wassalam se ashtu sikur që njeriu përfiton prej bimës edhe pas korrjes së saj, edhe pas shrirjes së saj, po kështu besimtari përfiton. Edhe po kështu besimtari është i dobishëm edhe pas vdekjes së tij. E keni të qartë që Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë idha ma ta ibn adam in qata amaluhu illa min thalat kur njeriu të vdes krijt puna ti merr fund as një lidhje më me këtë botë nuk e ka me përjashtim ngatri ngatri me përjashtim me tri me tri gjëra sadakatin jariye e para nëse kalen lënë një lëmosh rrjedhse ka dikush që ta zëm ndërton një shkollë ndërton një rrugë, ndërton një çeshme e gjëra të tilla të cilat janë lëmosh rrese për së cilës njerëzit vazhdimisht kanë kanë dobi ose mund ta lër ndonjë vakf, ta ndërton ndonjë xhami apo gjërat të cilat janë të të ngjashme. Au ilmin yuntafa'u bi apo ka lënë një shkencë, një dije për së cilës njerëzit kanë dobi vazhdimisht. Ne edhe sot e kësaj dite, madje edhe pas më shumë se 1000 vitesh, shfrytëzojmë libra të dietarëve tan, që nën kupton se edhe pse janë ndar nga kjo jetë fizikisht, ë më shumë se 1000 vite, ata njerëz vazhdojnë ende të përfitojnë nga nga dia e tyre, au waladin salihin yad'u la apo edhe një evlad i harit, një fëmi i harit i cili lutet për prindin e vdekur. Pra, janë këto tri gjera prej të cilave njeriu ju ka dobi edhe pas vdekis së ti. Êshtë le mosha është dituria dobishme dhe është e vlad i harit. Kjo në nënkuptën se besimtarim është i dobishëm përherë, edhe gjatë jetës, por edhe, edhe pas pasajim. Kjo hadith ka ardhë për të siel një imazh të një gjeje që ne nuk e kemi parë. Për të cilë një imazh të një gjeje e cila në është të reguar, në është të rëfyër, në është përshkruar, për që nuk, që nuk e kemi parë. Fjala është për për shkrimin ose portretizimin e banorëve të të xhenetit. Ka thënë Muhamedi alayhi salatu wassalam: "Ela ukhbirukum bi ahli al-janna." A dëshërëni që t'ju të rëgoj, t'u a bëj një përshkrim, t'u a jap një përshkrim se si duken banorët e gjennetit. Ka thënë Mamede a.s. kullu daifin më të daaf, gjdo i dobet, cilin njërzit e vlerësojnë për dobet. Pra ata që ndoshta fizikisht ose në kuptimin e jashtëm, kuptimin si përfatsorë, mund të mos duken shumë të mirë ose shumë të mëdhenj, të tillët janë pikërisht banorët e xhenetit. Janë ata që janë lartësuar tek Allahu xhallahu ala me zemrat e tyre. Janë ata që kanë arritur këtë vlerë, kanë arritur këtë grad pikërisht falë e, këti aspekti me të cilin veqohen për i tjerve, pra pastërtisë shpirtërore. Të ndëruar vlëzër dhe motra, ne kur bëm hyrjen e kësaj lezerate. Tham se kemi tri hadithe të cilat flasin për këtë çështje, pra për aspektin se si besimtari sprovohet dhe se cilë për këtyre haditheve sjell nga një shambull. Ky hadith i parë që ne e marrëm hadithin që besimtari krahason me bimën është një hadith i cili i ka vënë vetes për obligim që të vërtetojë se besimtari një mend sprovohet. Dhe ne me lejnë Allah të gjellë u ala, sot, këtë ligjerat do të kemi, e, ose do të, do të përqendrojmë, në fokus të saj do tjetë vërtetimi se besimtarët vërtet së provohen. Allahu të barëke o të në Kur'anin famlart ka thënë, Elif Lam Mim, a hasibën nasu e ju të reku, a i akulu a mënna la juftenun. Thëtë Allahu Elif Lam Mim, a më zvalë, menduan njerëzit të thonë, se kemi besuar, e pasaj nuk së provohen. Pra, Allahu Gjellu ala, këta ajetu se këta fjali në Kur'anin famlar, e ka s'jelë në një formë pyet se që ditëse, që për në Shqip i bie, letë mos mendoj njerëzit që kanë besuar se nuk do të së provohen. Pra, pa tjetër, pa tjetër se do të sprovohem. Jo vetëm ne, jo vetëm ne që jemi të ashtë pjesë e këti por se kjo legjë Allahu Gjellë Vala është legjë që uh, ka vlejt dhe vlen për gjitha, për gjitha kohët. Ka thënë Allahu në vazhdim të këtyra jetëve nga kaptina El Ankebut, u aleqad fëten në ledhine min qablihim, Fela ja'lamu anallahu as-sadiqina wa fela ja'lamu alladhina sadaqu wa la le ja ya'lamu Allahu al i kemi sprovuar edhe ata që kanë qenë para tyre, edhe besimtarët që kanë qenë para nesh, janë sprovuar, madje janë sprovuar edhe më shumë. Dhe pse Allahu xhallahu ala ka sprovuar? Li le ya'lamu ja Allahu alladhina sadaku, që Allahu ta di se cilët janë, dë janë të vërtetët dhe cilët janë gënjeshtarët. Po dyshim se Allahu xhallahu ala edhe se kush janë të vërtetët dhe kush janë gënjeshtarët por se, që këto raste, ose që jeta dhe vej pra tyre të jetë si provë për të sinqertit dhe të jetë si provë për, për gënjështarët. Të ndëruar të lëzër, ne do të bëjmë një pauzë të shkurëtër, për të vazhduar me lejnë Allahët Gjellë Olem me disa argumentit tjera, cilët të dëshmojnë dhe vërtetojnë se besimtari së provotë. Qëndroni me ne. <tus> Ja ku këtë e të nërua lëzër për të vazhduar me disa prej argumenteve tjera të cilat të flasin për kita zime atëse si besimtari së pravot. Allahu Gjellë Levala në Kur'an i famlart përveç ati ajeti që përmendëm përmend edhe ajetet tjera cilat trajtojnë pikrisht këtë problem ose këtë çështje. Ë pra, të cilat provojnë dëshmojnë faktojnë se besimtari sprovahet. Allahu te bareke u te ala në këto ajete kuranore. Synon ose ka për qëllim që të shpjegoj se si sprova është një qështje e cila Allahu xhellahu ala dëshiron të dë vërtetojë atë gjendje shpirtërore atë që besimtarët të fshehin në zemrat e tyre në disa raste Allahu ka përmend këtë pjesë sa jetë që ne cituam li ya'lam Allahu që Allahu të di se li ya'lam Allahu alladhina jahadu që Allahu të di atë të cilët kanë luftuar që Allahu të di se ose që Allahu të merr për argument nga ajo që besimtarët kanë bërë, se ata kanë qenë të sinqert apo apo jo sigurisht për të mos u thelluar shumë në këtë Unë dhe të përmend një rast shumë interesant që djetarët kanë përmendur në librat e tyre, e cili ka të bëj me një personaj kur anor, ka të bëj me një protagonist kur me dhull kërnejnin, i cili përmendet në kaptinën El Keth, të cilën e ledzojmë gjdo, gjdo të prante. është sunet i pejamerit, ale i satu samë është tradit që të të ledzojt kaptina El Keth. Djetarët kanë tënë se Dhulkarneni në njërën nga betejat e ti, ishte plagosur. Dhe e, kishte një nën e cë e ishte vetme, dhe forma se si të të se kjo ishte plagosur dhe se vdekje nuk e kishte largë, ishte problem në vete. Kishte zedh një form, një mënyr interesante për ta përshkruarëm ose për ta lajmëruar, për ta ngushëlluar nënën e tij për vdekjen e, e vet. Kishte shkruar një letër në të cilën shkruante o nëna ime, kërkoj nga ti që në momenti kur kjo letër mbërrin tek ti, ta shtrosh një dark në të cilën do të ftosh të gjithë fëqin, të gjithë fshatarët, të gjithë atë të cilët kanë njëtuar Për Mirë po, në momentin që ata prezentojnë, të kërkosh prej tyre që të ule në tryezë, vetëm ata që kur nuk janë spërbuar. Dhe nëna sigurisht se nuk ishte e vëmëndshme në fillëm se që farësionon të i biri saj. Andaj vendosi që këtë letër të djalit të, të, saj, ë ta ta jetsonte pra që ti ftonte mysaferët. Dhe kështu bëri. Në momentet kur ushtrua Troeza dhe prezantuan pranishmit, ajo kërkoi nga ata që ata që janë sprovuar ndonjëherë të mos han. Çudi e saj ishte se asnjëri prej tyre nuk u ofrua në Troez. Asnjëri nuk u ul nga se nuk ka njëri që nuk së Të gjithë së Dikush me sëmundje, dikush me diqë tjetër, dikush me humbjet pasuris, dikush me humbjet të të afrmeve, e kësi saj. Pas një kohë, kur në nësi më brinë lajmi për vdekjen e dëbirit, e kupton se në të vërtet letra, pas ka qenë një ngushlem, pas ka qenë një formë se si, për të bërë nënën më të fort për të balafaquar me lajmin e vdekjes së të birit për arsye se nuk ka nuk ka njerëz i cili, cili nuk sprovohet. Në një libër që është botuar së fundi e i cili trajton çështjet e, e avancimit personal njëri nga e, autorët përmend po kështu një rrëfim paksa të ngjashëm me me këtë e konsideroj se është me rëndësi të të përmendet. Ë fjala është për një grua e cila kishte një fëmijë, një djalë, i cili e donte shumë. Dhe duke qenë se ë ishte e lidhur shumë për të, Allahu te bareke ve teala e sprovoi e vdes djalë. Gruaja aq shumë e donte fëmijën, nëna aq shumë e donte fëmijën, saqë kërkonte edhe shërim për vdekjen. Mendon dhe se djallin saj mund të këtën të prapë në këtë botë. Kërkoj i laqë, por nuk gjeti. Trokiti rokiti në një hoxë, të cilit i e paraciti problemin e ti, e saj. Hoxë i tha se ka një shërim, ka një zidhje, me kusht që të gjesh një loj ushim, ushimit caktuarë, nga një familje të cila nuk ka as një breng, as një problem. Gruaja me të martë kësaj recetën, e se mund të quaj kësaj, të rinjalli së të birit të saj, filloj që të të në shtëpi se kush posidon atë lëj ushqimi. Hyri në shtëpi e parë, por sa po hapë dera, pa një familje të cilët të qanin, ishte i prindit prindi i cili ishte gati pothuajse në agoni të vdekjes. Shkoi në familjen tjetër ku pa një familje e vuante nga varfëria. Kështu nga familje në familje gjithmonë haste në një problem. Më në fund u bën se ajo që hoxha ja ka dhënë si ilaç është se që gjithë njerëzit sprovohen. Sprovohen madje njerëzit që janë e, më të mirë, sprova nuk nën kupton në as një rast si do të përmendin me lejnë Allah në ligjeratën tonë të arshme, nuk nën kupton se besimtari është i keqë për kundra zi. Sprova është një që cila mësë shumë të i me, me të mirët. Përgjambere Alehi Sratu Sram, si që ka transmituar të tërmidhiju, ka thënë, e shëtë dunasi belaën el-embia, thumë el-emthel, felemthel njerëzit që mësë shumë të sprovohen nga Allahu, njerëzit që mësë shumë të testohen nga Allahu Gjellë u njerëzit që mësë shumë të balafacohen me probleme, janë në radhë të parë kush pejgamberet, janë më të mirët, janë ata që mësë shumë të Allahu i do, janë ata të cilët janë më të afermi të ka Allahu Gjellë u Alam, thomë me lë emthër, fel emthër, pasaj sprovam është varsisht nga shkala, nga pozita e besimit. sprovohen ata që janë më të mirët, më së shumti, pastaj më pak sprovon ata që janë më të mirë e kësaj pra, ligj, pra ky ligj ky rregull i Allahu xhallahu vale, ala vlen e, vlen për e, sprovat të ndëruar vëllezër do doja që para se të përmbyllim këtë ligjrat përmendim edhe disa gjëra tjera të cilat të konsideroj se si janë të rëndësishme me përkitazim me sprovën Ky hadith i Muhamedit alayhi salatu wassalam A në në kuptonë se besimtari është i dobet? A mund të merët si argument, si mështetje, si provë, si fakt, se besimtari duhet të jetë fizikisht i dobet? Jo, dhe njëmi herë jo. Do të ishte gabim, do të ishte keqë interpretim. Për arsyu se hadithi përveç tjera është, si kur bën një përshkrim të gjendjeve njerëzve për kitë zime së Kemi besimtarin në një anë, kemi jo besimtarin në anën tjetër. I pari sprovohet me së prova, lëkundet herëndej e herëkëndej, por nuk thyhet. Nërsa i dyti nuk ka shumë së prova, po që në së e parë, thyhet. Që në së e parë, shkullet me rënjë. Kjo është qëlimi paresor dhe thëlpsori hadithet. Për arsye se Allahu xhallahu ala kur përshkruan besimtarët në sprova, i përshkruan me një iman të fortë sikur kodra. Foth Allahu kul la yusibna illa ma kataballahu lana. Thuaj, neve nuk do të na ndodh asgjë me përshim të asaj që Allahu na ka shkruar. Pra gjendja shpirtërore besimtarit në momentin që ai ballafaqohet me një problem, me një me një sprov, me një fatkeqësi, me një bela, është kjo bindje, kjo qetësi shpirtërore, kjo prehje shpirtërore se ajo në fakt që ka ndodhur është gjë e caktuar e cila nuk mund ndryshohet, e cila edhe po dënim ne, edhe po të përpiqeshim ne, edhe po të tentonim ne, nuk ndërron, nuk ndryshon. Ka qenë e caktuar prej Allahut ose saj, dhe ashtu dhe ashtu mbetet. Ndërsa gjendja e jo muslimanit është një gjendje krejtësisht tjetër. Është një gjendje e cila ë uh, përshkruan një, uh, se them, një trishtim shpirtërore, një gjendje jo stabile shpirtërore, e cila përshkruan një stres, një dëshpërim, në qofë se i ndodhë atyre ndo gjë, ata nuk jenë si kur besimtarët që thonë e jemi të zote dhe të kaj do këthejemi por thonë se si çka bashkruar Allahu, "Law kanu indana ma matu o ma qutilun." Nuk i besojnë caktimit të Allahut, thonë sikur të kishin qenë me ne, nuk do të vdesnin dhe as nuk do të mbyteshin. Pra, në një far formë sikur e mohojnë atë caktimin Allahu xhallahu ala dhe nuk pajtojnë me të. Në këtë hadith është thënë një domethënie e cila është shumë e për kitazim me këtë gjendje se si besimtari balafaqohet me me sprova Ibn Hajeri në Fethul Bari që një djetar me amrin El Muhelleb i cili ka thënë kjo hadith përshkruan gjendjen shpirtërore të besimtarit i cili falenderon Allahun xherli wala në çdo rast e falenderon Allahun kur Allahu i jep të mirën në këtë rast ky gëzohet dhe falenderon. Dhe në momentet kur ai goditet me sprova, bën durim dhe shpreson faljen dhe mëshirën e Allahut xhallahu ala. Pra, e tëra ajo që i ndodh besimtarit është diçka që është në dobitë e tij, është në interes të tij është një e mirë që që i vije prej Allahu xhallahu ala dhe kjo sigurisht është domethënia e hadithit të të njohur në Sin Muhammed Muhamedi alayhi ka thënë Ajeben li emri mu'min, inna emrahu kullahu lehun khair. E që ditë shmesht puna besimtarit. Të e tërë qështja e ti është e mirë. Në qovë se ndonë një e mirë, falendërën Allahun gjellu ala, fe kene khajrën le, dhe kjo është e mirë për të në. Në se ndonë në një e keqe, bën sabër, edhe kjo, edhe kjo është e mirë, e mirë për të në. Të ndëruar nëzër, ne këtu me lejnë Allahut gjellu ala, do të mbarojmë, për të vazhduar me hadithin e dytë, hadithin e cile shpjegon se cilat janë ato fshehtësit, ato orësit, ato sekretet e sprovës. Dhe i ratëher, ju lëmë për kudesin Allah, wa sëramu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh. <tip>